Raportimi vjetor i Këshillit të Lartë të Prokurorisë për vitin 2023 në Komisionin e Ligjeve nuk kaloi pa debate, sidomos për largimin nga sistemi drejtësisë për 15 vjet të ish-kryetarit Alfred Balla nga Kolegji i Posaçëm i Apelimit. Gazmend Bardhi e konsideroi të cenuar vendimarrjen e institucionit, por i këtij mendimi nuk është zëvendës kryetari KLP-s Tartar Bazaj. Sa e cënon kjo vendimarrjen e Këshillit Lartë të Prokurorisë, në gjykimin tim, nëse një individ është i papajtueshëm apo është në kushte pazgjedhshmërie për të ushtruar një funksion kushtetues, cënon rënd besimin e qytetarëve tek puna dhe rezultatet e punës së Këshillit të Lartë të Prokurorisë. Unë do thoshë ndikon zero, sepse ne jemi një organ kolegjial të përbërë nga 11 antarë të Këshillit të Prokurorisë. Vendimarrja e këtij antari është tek një vot. Pra një vot, pra 1 e 11. Gazmend Bardhi foli me emër të përveçëm kur përmendi prokurorët që nuk kanë kaluar në procesin e vettingut. Është prokurori Bledar Valnikaj, që rezulton të jetë edhe bashkëshorti i deputetes së Partisë Socialiste, zonjës Ermonela Felaj. Është i vetmi prokuror në Republikën e Shqipërisë që nuk i është nështruar procesit të vettingut, asnjërit prej të dy sistemeve. Këshilli i Lartë i Prokurorisë ka qenë përpara një vendimmarrje ku ishte një vendim gjyqësor i formës së prerë i cili detyronte Këshillin e Lartë i Prokurorisë, detyrimin e Këshillit të Lartë i Prokurorisë të emëroj X magistrat prokuror. Opozita shfaqi interes edhe për provimin e këtij viti të magistratëve në shkollën e magistraturës, duke pretenduar se ka pasur her pas here shtim të listës së fituesve. Nga ana e tij, zëvendës kryetari KLP-s Tartar Bazaj tha se për këtë në diënin e tij ka një kallëzim në SPAK. Un kam rezervat e mia për këtë pjesë, por un di që është paraqitur në diënin time, është paraqitur një kallëzim penal në drejtim të drejtorit të shkollës së magistraturës në SPAK. Këshilli i Lartë i Prokurorisë po has vështirësi për mbushjen e vakancave të prokurorëve në rrethe për shkak të shkarkimeve nga vettingu. Vetëm në 2023-shën janë emëruar 26 prokurorë të rinj, por që sistemi ka akoma nevoja.